Të dashur të leshiku së televizionit të shqiptarve të Amerikës për shëndetje. Filojmë këtu me e monton informative. Kosova duhet kërkojë sovranitet suprem dhe asgjë më shumë. Së është as pak e që apo mos e përriqme. Gjëndje e tensionuar në veritë të Republikës Kosovës duke filluar nga blokimi rrugve, djegja e pikës kovitare sunë e të një pasjënsh ndaj qytetarve dhe zërtarve policorë shqiptarë. Po pse? Për çështjen e pasgjidhur në veri dhe mos ushtrimin e autoritetit suprem në institucionet mbi atë pjesë territoriale të shtetit, tash e më shumë se 22 vjet fajtorët kryesor janë pushtetet e mëparshme së bashku me faktorin ndërkombëtar. Gjatë këtyre ditëve, bashkëpunëtorët e ishtë liderve politikë që në vite më radhë deshën të ndajnë Kosovën, në thanë Albin Kurti punon me Beogradin. Deklaratat tila u bërnë nga njëri prej këshëtarve të ishtë prezidentit Ashintaci. Si shduket, në brojtja më e mirë është sulmi, nda edhe ata që të eshen vullinitarisht, të ndajnë Kosovën, apo të jafalin Sërbis, nuk lanë asë një gurë palevizor për të kritikuar akuzuar kërminisin e Kosovës, Albin Kurti, apo dhe presidenten Vjosa Osmani. Mirë po akuzat e tyre, shpejt po bje në ujë. Ambasadori Amerikani kundërshtojt të gjitha ta që është zhvillon një lusë speciale kundër qeverisë Kosovës. Shëvami në vendimin e liderve të Kosovës për të zëlluar për kosisht, e masave të reciprocitetit për targa dhe dokumentat tyre dalëse. Dhe dyja masat janë plotësisht në përputhje. Me marveshet e Bruxellet dhe ishin koordinuar me komunitetin ndërkomtar, ka shkruar në Twitter ambasadori Amerikanë në Kosovë, Jeffrey Ovenie. Për këte katra hurë që po zhvillohet në Kosovë, pa të pytja është legitime dhe që bëhet është kush janë opozita e vërdetë për kë kanë punuar një pjesë e madhe e tyre. Nëse për Kosovën, atëherë si është e mundur të punosh për Kosovën ti vjedhësh qytetarët e saj ti shohësh si sklever. Kjo për faktin që shumica e politikanëve që kanë qeverisur për vite me radhë janë për milionerë dhe kanë tashmë biznese milionshë dhe qindra punëtorë që asnjëherë nuk i kanë paguar dinjitetshëm i kanë pa dhe ende i shojnë si sklevër të tyre, me një pak minimale e shpesher edhe nuk o kanë dënë atyre nuk u ka leverdisur kur të rrisin pagën në Kosovë, e asë nuk e levertisë asë dhe sot. Ishë pushtetarët që kanë punuar për Kosovën, kanë pasur mundësi më të mdha për të investua në Kosovë, për të rritur pagat dhe për të ullur papunësin. Por atyre u është dashur qytetari i varfër që të punoj për ta, të mosken ku të shkojnë përveç kompanive të tyre dhe ti mal trajtojnë sa e që duan. Këta ishë pushtetarë asë një investimi huaj, se kanë lënë Kosovë, u kanë lyer për Araç apo i kanë përzën dhe në mënyra të tjera, vetëm e vetëm që të mos kenë mundësi punësimi për qytetarët në këtë mënyrë, ata bëhen dëgjushëm të për ta. Gjithashtu në atë kohë kur Isa Mustafa, Shim Thaçi, Ramush Aradinaj, e Fatmir Lima e premtonin mbi 200 mijë vende pune filloi ikja e madhe qytetarëve nga Kosova. Një paralele ngjashme është fatkesisht në Shqipëri. Kjo ikje nuk u pa pa një mision dhe qëllim. E qëllime në misionin e përna ta që nuk deshen kur Kosovën dhe popullin e saj, ata që vodhen e plaçkitën Kosovën, e ata që vetë organizuan gjithë tilë nga se qyetarë largosh nga qendra e Prishtinës, e pusetarët tonin se ata që po ikin janë me iPhone-a, kushtet të mjera dhe kanë mundësi i punësimin Kosovë. Mundësia e punësimit është pikërisht të këpushtetarët, të këta që i qeverisën me shtetën në Kosovës. Kush është këtu bashkëpuntori biogradit të agentuarëve të uaja, që për qëllim kanë zhduke në Kosovës? Një fakt tjetër që nuk duhet arruar, është se, për shëmbull, Brani Lav, Nikolic, si agenti shërbimi sa kretë sërb që punon të kunder u qëkës që ishte emruar si këshiltar politik i presidentit të shimë Kjo tjetë është më shumë mirë, është ditur dhe më herët, dhe satani kanë filluar edhe vetë të tregojnë duke shfaqur simpati për Ballkanin e hapur. Kosova ka nevojë urgjentisht pastrohet nga mbedurinat jugosllave që sot jetojnë e veprojnë lirshëm në Kosovë. Një prej tyre që e pranoi dhe vet publikisht është Fatmir Sheholli, një bashkëpunëtor i UDP-s dhe më pastaj taj i Shikut, që deklaroi se shef ka pasur Kadri Veseli. Për tu pastruar nga gjithë kjo në Kosovë, duhet ligji i lustracionit. Përveç kësaj, Kosova duhet urgjentisht të kërkoj dosjet e shikut, t'i hapa to e të shikoj se ku shishin gjitha ta vrasfës të pas luftës që vranë figura më madhore të kombit shqiptar pas lirimin nga Serbia. Këtë ligjë ilustracionit ose një ndryshe si i pastrimit figurës ka vite me radhë që shijet si të mos do shmërin Kosovë. Kosovë është pas miratimit dhe pastrimit të qindra figurave dyshura që është nga koha e luftës dhe derim sot ish pushtetarët në kohën kur është pritur të shtrinë sovranitetin e tyre në tërë territorin në publikës Kosovës, ata filluan të presin lider të grupave kriminale sërbe në zyrat e tyre në qeverinë në Kosovës. Dushime për bashkëmunim të tyre janë ngritur e vazhdojnë të ngrien edhe sot. Akuzat për lidhje me Sërbin ishin bërë dhe në kuvëndin e Kosovës. Sërbia dhe mosfuhia e saj për të sunmuar jo vetëm qëtëtarë dhe zyrtarë të në atë pjesë, Mirë po sulmet e më zgjeruar në Kosovë, ka zgjedur metodën e sulmeve të tjerat, një pas për të mbajtur një konflikt të mik, të ngrir, në të ngrirë që shpërthene herë pasere. Zdo herë, kur më për kathëse, dialoguara, në nga bëheja, në nshkruan, ishte në dhe mbeti Serbia, ajo e cila as një marveshje, nuk, është, në, nuk ka nënshkruar që tjetë përmbajtur. Qeveria Kurti duhet gjithdo her të dialogoj në mënyrë strikte, nga lartë poshtë, të ushtrojë sovranitet supreme dhe në veri, reciprocitet për gjithë shka dhe gjithë shka, reciprocitet me sërbin s'ka sovranitet, pa sovranitet s'ka shtet. Të trejtat e tëpruar, të të komunitetit pakit sërb, janë keq përdorur dhe kanë shkaktuar vrasje, djegje e pikës kufitare, blokimin e rrugëve dhe madje dhe vrasje në erojt komtar, zyrtarit policorën në dëtyr e mverë zymberaj. Serbia e kupton vetëm reciprocitetin dhe gjuhën e forcës fatkesisht. Duhet reciprocitet, sovranitet suprem dhe asgjë më shumë, dhe gjithka do s'gjithet le. Të tashur të leshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës, ne këtu i dham fund me emosion informative. Do të takojmi në emisionet të tjera. Miru të koshë.